por edhe mes opozitës duket se ka protestë, pak naqurit e Partisë Demokratike ka nisur përgatitjet për krijimin e një partije të re politike. Në drejtim të saj, pritet të jetë Astrid Patozi. Teksja deputeti Arudina Ajdari ka deklaruar se nuk do të jetë pjesë. Rreth orës 19, grupi të pak naqurve ka nisur edhe takimet për konstituimin e kësaj force të re. Për më shumë detaj, do të kemi tani në një lidhje të drejtë për drejtë gazetarin Rovena Neziri. Rovena, përshëndetje. Vetëm mirëmbrëma, në fakt është pallati Pasmeja, aty ku po zhvillohet takimi ish nën kryetarit të Partisë Demokratike Astrid Patozi me ish eksponentë të tjerë të Partisë Demokratike, ku mësohet se po diskutohet pikërisht për statutin e partisë më të re politike që pritet të krijohet, Bindjes Demokratike. Në fakt në fundjavë kanë qarkulluar lajme se do të ishte deputetja Rudina Hajdari që do të kryesonte këtë parti. Çka është mohuar rreth një orë më parë prej zonjës Hajdari përmes një reagimi në Twitter, ku ajo i ka uruar suksese krijimit të partisë më të re, por ka thënë se puna e saj do të fokusohet pikërisht tek grupi parlamentar demokrat. Deri në këto momente po vijon takimi ish në kryetarit të PD-s Astrid Patozi, por ne sigurisht do të presim për të patur edhe një deklarat pas përfundimit të këtij takimi. Në fakt mësohet se në ditën e nesërme do të jetë edhe dita zyrtare kur krijimi i kësaj partie do të shkojë në gjykatën e Tiranës për të regjistruar pra si një forcë politike dhe më pas njësimi i vendimit të gjykatës së Tiranës kaloi në komisionin qendror të zgjedhjeve për të qenë pjesëmarrëse në zgjedhjet vendore të 30 qershorit. Rovena, ke informacione cilët janë emrat që janë bashkangjitur zotit Astrid Patozi në këtë nismë të re politike? Në fakt, Bedi, ne nuk kemi arritur që të zbulojmë emra konkret pjesëmarrës në këtë takim, për arsye se mësohet se takimi ka nisur pra më herët, megjithatë do të jemi në pritje për të pritur pas përfundimit të takimit për të patur dhe deklarata zyrtare prej tyre. Falenderoj Rovena Nezirin për këtë lidhje të drejtë për drejtë.